Gerta, ma bjen një plot vogël, lutem? Vale, ba. Ma ma vonë, sa si, do, si drejt, si tamam. Baby. A s'ka kështu? Baby, I like your style. Ju boft mirë krejtve. Thanks juve djem, ju lumshin durt. Faleminderit. Pse? Sa një pastër, sa lezet ka pastër. Qa po doni me pi? Normal. Mirë, mirë. A që ka boll? Po ka ujë, ka. A ka ujë thjesht? Po. Do në ujë t'i rëndre? No, thanks. Dardh? A mundet mua një, ju lutem se jam shumë larg? Çka? No, duhet një Nice edhe du me ta vjeshë. Me çka don, Alba? Ose me çokoladë, ose me djathë, me djathë. Ila për që të mu dy. Djathës. Edhe letër shndritshme. Po, ta bëj, maje këtë në dorë, ta bëj, unë, po ta shtu. Faleminderit. Ta kom dezinfektu krejt. Mira, mira, e mora, e mora. Hajde me tomat mall. Po du do më shurë ashtu, me ndryshe to. Ja. Faleminderit, faleminderit. Dhe Shko me tani, dardha, po shkoj mas krejt. për të qenë të kënaqur me gatimin sot, mund të shtojmë pak pika hyaskin. Orange is the new black. O me ajro krem, o moj menu. Zhëndesim Dafina Zeqiri. Pëlqen? This is friends. Dafina e bën çto? Zin, edhe mënyrën që shu vesh. Pala palacinka, pala palacinka. Shkjo ka ka e zhët. Sa më të këndshëm, dhe jetë gjatësi sa më të gjatë. E, pronari është e këtu. Kush don pak hyaskin? Më kalo çokoladë, po mundesh? E di sa i shishëm del ushqimi me hyaskin. Ja, Muj mas mirë ta. Çka ma keni qitë djathë në bllok këtu? E qite vetë. Sa bukur. E, Labi, ja mu kjo... pak hyaskin. S'don hyaskin. O tradhtar. Traditor. Ma mirë më është me... Sa bebi vogël. Gjerta. Bebi vogël. Don beberoni. Gjelta edhe unë i kam qef, po shumica këtu pi... Ju, Gjelta. Gjelta. Me kryp. Ama, Ja, do pak hyaskin? po. Lodi don ti hyaskin? Apo ta ka, na? Jo, faleminderit. Toni Po hongër. Ama sot jam me ment tjetër ka. ti Lulu, a don hyaskin? Jo, kam morë. No, Nina kur të hongër parë se ti pa. Eliona hyaskin. no i kam pa ca ëndra. Jo, s'po du më boj portokall, thanks. Kjo s'ban portokalla, për shë se se ki... Lexu mirë. S'ma ke shpjegu me. Po, do. Kam thonë, hala pa fol, me nda. Kjo vlen edhe për ty do ka njëherë. Ki drejt. Shije fantastike djathë. Mos e dhe prata. Çfarë çokoladë është kjo zez? Shive, aromë limon. A kanë marrë të to kushtrim, a ke marrë? Era natyrë, era Amazon. Hajde pra se dy janë. Jo, dy. Hajde, mos merr pjatë, mos merr, e ke këtu. Bam bam, edhe Mrs. Se ka. Bam bam, bam bam. Bet you wanna taste this? Bam bam. Bet you wanna taste hyaskin? E di që ti dam dam. Bam bam. E soja që don. 2 litra shumë. E bëra të djathi. He, ju lumshin durt shumë mira. Ilja, mu shmja edhe mu të njëjtat. Si s'ju shkry djathi nga hyaskin? Bashku Mu shmja edhe mu çokoladë biskotën. Ej, Alba u bashku ma beta, a? Sa Veç po bukur. dia është ballë, po. Bashkimi e pak forcë. Lart sa bashkë. Ej, po pim kaj cigare. O, kadar kadar po bajmë brumi për ti. Po, më. Alo, herët më, jo? Jo, sa i të të mendaj. Edhe me ba gjellë në sek. Eja më shpinë që shto çdo ditë është mirë. Pa. Mu qu krejt Me dyja. edhe me pastru. Nuk ka lidhje kapiteni që kapiteni. Gjithë se cili punën e vetë edhe jena shumë okej. Kapiteni, oni pa... Kapiteni e ka të vetën me i shpërnda detyrat. Me na caktu, po s'mundet me na shti me zor, pa dash na. Kush e ka Po, bo, kush e ka bo, mi ja përmend. kështu që është në interes të krejtëve mu qu me pastru. Jo veç të kapitenit. Kështu në Po, kushtrim, po. Kushtrim, ku jete? Une? A, Fuzhini, a? Kam shef këto reklama. Të edhe në lumë që unë jam shumë i përpiktë se sa. Këto ko marketimi toksik. Produktet e Se nuk i lexoj syteve. Ai fshefa, sa fshefa. E ku ke hi në bik i me dhëm dukat, qysh ke hi në bik? Jo, bronzit. Rubino. 500.000 euro kushtojnë Rubinit. Dhëm dukatit. U ka rënë me në shituret një euro i ka blje. Çmimi bikut. Ej, 50 cent pak ma shtrenjtë. 20.000 euro ja fali Tonit e s'ku blen 500.000 franga dhëm të dukat. Jashtë që se zbia. Po, që se ka pasar ditë. Okej, etike, 20. Po dhe mu mi ka bo 20.000 euro. Edhe ty edhe këti se tu. Prit. Atë. A po doni mja japa? Edhe mu su merë mirë. Opa! Jo, ma e thot përmendja ma shumë. Ne e lejona me vetë vetë. Ton, a ka me të po që aty? A pas ka ndoli qysh, mira? Bala, bala, shika. Ke skifo, ma ke skifo. Duket mua po kemi hyrë në epokën e re të rrugëtimit ton si shta dhe Olta. Në fazën tjetër. Ti kombinime kur je me tension Jena bë shumë familjar sot. Kjo hanë djeks. Nuk ban. Kjo hanë djeks. Po si ishte djekse? Ah, okay. Jo, this one's, it's too... It's not mine this. Do gjesh me to tjetër se nuk kishte ngel djeksja këtu. This is for Doma and this is not mine. Easy, she said that it's yours. We don't have to take this, Gjura. Qa? Ku të llapën ato tani? You have to clean your mess. Leqa ty ta moni janë nalë, apo t'vyna? I was not mine, this is not mine. This is not mine. They said Bia. He's not He lying. said, Po he's not it's not lying. mine. Well, Besoj që Ludo rajti, se s'munet. No bro, i lënë gjithka, i lënë senet. Ushqimin e kish lënë te garderoba. E Neve shkon që na si thot tu. jemi Ushqimi edhe aty ku kalo, ku lanë. Po Alba e hoqi atë larti? Kë? Atë gotën? Po. Easy, bro. She said be a maid, it's no problem. I'm sorry. Po se të shikon të sanet e mloja pa thonë heq. Thu ti ku me di qka i tha. Tonia bëri ti pa lidhje. Pala, pala, qika. I can, po du me dalë. Sot do të menaxhosh ti datën, ose ti ato. Ti ke qenë tonë. Unë do shoqëroj. Do la enët sot. Se dolce e lau sot. Kush i kishte fut tre shishe të bidona uji me gaz në qesen që unë mbajta këtu nga krevatit. Big problem. Unë sa për të sot të darkë. Shemi unë, Toni, ti. Kam një qese të madhe unë që lë gjëra aty. Ishin futur tre shishe kështu E po bia të mbaruara, plera ato. Ishin futur atje. Unë e mora një thes se e ka prej dhomës me shishe e kështu, për qëta ja pava kësaj ushqimin e kish lënë tokë te garderoba. Mja gjujt, mja shkel. E di që s'ka nevojë me ceka, mos të fryni ju lutem se. se pjot në jug me çunë. Isha garderoba jote, vërtet, and you put there and I was going to put it. I just had to clean the la dollap. Vërtet ose jo? Labinoti ka një ka O një Bia, nuk ka hera e parë, ti lën sene gjithë kanë për tokë. Ku? Everywhere. E kupton që janë In my No, in my qysh më places. po, alo është në bazë që të ma shumte. Non stop ka chipsa, non stop. Nuk ka chipsa. Unë nuk ka chipsa. Më fal, unë nuk ka chipsa. Chipsa, ti fol për chipsa, për chipsa, për prit. Ti fol për chipsa për eklera. Unë nuk ha chipsa eklera. Eklera është me gluten. I know what you're talking about. Bia. It's Ti je që I don't know who, nuk e di kush. O, s'po më e haj. Unë nuk e di kush, fare. Me fol Fare nuk diçka e di se. kush. Nuk më intereson. Fare. Dua të bëj diçka të qesh. Nuk më intereson fare. Kënaqem. Fare. Ti ka buzën. Ti Të ha buzën. Ti unë jam kush e ti? Kush? Unë jam Bia Karikun. Labi. Sa më kanë ngel shenjat. Labi. Labi ri. Iki, ku i ki me? Te shishe që më kishin Mishi Qingji. Mishi Qingji. Një shingji. Edhe te njolla që më kishin. Po. Të bëm ditit parë sot. Duhet të duash trishe pashe për të tjerë. Faza. A, Ardit. Nuk tash bëj ka. Ky është shumë budalla. Lodi? Toni. Pse? Ki don vëlla. A që të don? A guxon? Por zotë që italian. Jo, se s'guxoj. Po, a ja guxon. Unë Jo, se garantoj që ma italian. kish përdor tani. Jo, ka qe. Unë s'm guxu kurrë, e guxoj. Ti jo. Ai ti Nuk ka pasom herën e parë më ka lënë dorën, kështu kom thonë, okej. Eliona, Alba, Bia në dhomën e rrëfimeve. Ja, peshe. Keni bo naj problem diçka. Oh, oh. Oh, shit. Prof? Ky është budalla. Ky shkon mbrapa Benit dhe Bios. Jo. Po, ja shoh, non stop bisedon dhe merret me ata, e ngacmon ata. Deri tre kemi kena diskutuar. A e gjete? A e gjete? Ej. A i ka gjetë duhanën? Ti e ki marrë? Ja shifet. U, më falni, ja shifet. Shkon ku është Bia, ku është Beni. Beni? Hajde Eliona të ze Benin. O, let's go. O, Ardit, e gjete? Mi dhanë. Kush? Lodi, Kjo ti ka marrë? me Benitën edhe Tonin. Bia në dhomën e rrëfimeve. Bia, po të kërkojnë dhomën e rrëfimeve. Grazie Klodi. As they were. Qa këmakun e ke? A ti ki marrë? a? Mirë e ki marrë. A ti ja? Ha? Unë e Toni Benita. Nëse to? Si bjan kjo. Pa, i mund më se... Që më ujtë ma shumë ja zgot. Po, s'ka një... Na, jo, se ne pat me plan për asë sa zgasin gjupat. Që mos me pas vështirësi. Ja, ja, Toni, Toni. A kena të.